Punimet në objektin e ri të spitalit të Ferizajt, i cili filloi të ndërtohej para 2 viteve, janë ndërprer tash 5 muaj. Ky stagnim i realizimit të projektit është bërë shqetësues për komunën e Ferizajt. Lulzim Aliu, drejtor për urbanizëm dhe mjedis në komunën e Ferizajt, tregon se shkak për këtë ndërprerje është bërë një kërkesë e kompanisë ndërtuese për futjen e më shumë armaturës gjatë ndërtimit. Ndërsa edhe stafi i spitalit ka kërkuar që gjatë ndërtimit të bëhen disa ndryshime organizative brenda objektit. Telosha që është paraqitë te kompania e ndërtimit në raport me Ministrinë e Shëndetësisë, e keni parasysh që ky projekt tena vetëm monitorohet, nuk kontrollohet as nuk menaxhohet, është te realizimi i projektit, te përmbajtja e projektit, te sasia e armaturës që është paraqitur në atë projekt. Ministria e Shëndetësisë pas reagimeve të kompanisë e ka bërë një përmirësim të projektit sa i përket sasisë armaturës. Po, megjithatë, kompania ka reagu prap, dhe më thonë dhe po kërkan dhe ose po kundërshtën projektin në këtë drejtim, dhe po kërkan dikun edhe në disa 3-400 ton armatur. Dhe këtu në defekti kryesor, dhe më thonë me pranu ose mes me pranu, punët që i ka kryu dhejtash Ministria, gjithësisht e komisioni që e menagjën e kontrolon, ja kanë pranu, edhe tash fojen po e hudhin të projekti. Ta shte pos parasysh që këtë këto procedura të shikimit këti problemi, të qyrtimit këti problemi kanë gjatë shumë. Dhe kjo ta shumë problem mes neshe dhe ministrisë, se pamërësish një telashe e që del, kur është në pyytje një spital regional, një investim ka që madhë, një investim për cilën ka pos parot gacme për mu pagu puna që kryet, është doshë më morë shumë asërjez prej ministrisë, edhe ndërko është paracitë një nevoj, një kërkes e stafit spitalit, të cilët kërkojmë paka shumë ndryshim projektit në branqëm të organizimit spitalit, sepse ata po synojnë, po mendojnë që ma e përshtashme është të gjitha salat e operimit, operacioneve, me qenë me një katë, që në fakt nuk ka qenë, se se cili sektor ishën dhe cisi i ka nga përkote salat e vetat operacionin, këta po synojnë që është ma mirë, sepse qenë ka një shembol tash i praktiku shumë vëndshëm, se për ndryshën nga përket spitalet e botës, cilat për shak të këti probleme dhe i kun konsultu, do mon shumica nuk i kanë me një katë, me një vend, po i ka nga përkote varsish për e sektoreve që janë ndërtu. Mirë po, shqetësimin për ndërprerjen e punimeve në objektin e spitalit të ri, komuna e Ferizajt e ka adresuar gjatë vizitës që i ka bërë para 2 ditësh Ferizajt ministri i shëndetësisë Armen Zemaj. Sipas drejtorit Aliu, është marrë zotimin nga ministri që ky problem do të zgjidhet, por mjetet e planifikuara do të shkojnë suficit për vitin 2020, pasi që nuk janë kryer punët sipas planit dinamik. E keni parasysh që pas vizitës të ministrit dje, ministri i shëndetësisë, ministri ka shprehur gatishmëri shumë të madhe që projekti i spitalit mos zgjidhet sa më shpejt në kuptimin e kësaj telashe që është, dhe nuk është i interesuar me lënë faj, po është i interesuar shumë për me zgjidhur problemin, dhe për ta ishte shqetësuese shumë që paratë që ka qenë të ndara për këtë projekt, si vjet, mos më shumë më shfrytëzu dhe ndihej keq në atë kuptimin që suficient me dalni me shku paratë të cilët për një projekt që është gjithat luftë e kemi bërë, gjithat betejë që e kemi bërë. Domthonë, ideja e ministrit, domthonë vullneti i ministrit është komplet që me zgjidh këtë lëshë. Komuna e Ferizajt shprehet e vendosur për të eliminuar pengesat e paraqitura lidhur me projektin e ndërtimit të spitalit të ri. Me gjithë sfidat, thuhet se ky projekt nuk do të lejohet të vonohet edhe më tutje, ndërsa as të ndërpritet tërësisht. Zoni nuk i dëgjoj, mund të mos më dëgjoj shumë kujt sepse plot kanë qef edhe mos më realizoj ky projekt, apo në atë kuptimin e ngjyrave politike që është po ky projekt, po është për mua është fat i keq shumë nëse ky projekt është ndërprer me synimet që më ndërprer projektin kret. Unë e ke dilemat i kam përpara, po sa të jemi këtu, domethënë kemi më vonë maksimumin se funi funit, ajo më e fundit e keqja që mund të mendoj është me bën ndryshim të projektit, zvoglim projektit për moralizuar kjo që është e parapome. Po unë nuk besoj që edhe nuk e përkrohom këtë ide, po ajo më e keqja që mund të mendoj është kjo. Përndryshe, unë nuk kam e pamundsu faktikisht ligjëresht që kompania më ndërprej punimet. Sepse ka shumë kompani pa tendencë për me fol për tonë, se absolutisht nuk kam kur një familjorie për atë kompani, dëmon, po ka tendenca gjithherë që milion punë gjysë.
sepse e kryen atë pjesën intensitetin e punëve që ka qenë çmimi më i mirë, kur vjen foza e kryes punëve me çmime më të lira, domethënë paraqiten kësi të lloj të lashës që mund të prej punën kre. Po nuk e besoj që kamelon këtë punë pa ndjek deri në fund. Nëse është fajtor kompania ose në atë kuptimin e fakturës njerëj që ka një tendencë prapavi rreth kësaj, kam e shquar deri në fund absolutisht. Për mua është e pafalshëm dhe çdo synim i çdo kujt për me ndërprerë këtë projekt, unë për vetë nuk kam e lënë këtë punë pa e shtyr deri në fund, me një procedurë deri në fund me zbor. Po megjithatë unë pedi realisht që janë këto telashe, po edhe duhet më thonë zot që në këtë muaj mi kry, se për ndryshe projekti ka më vonu shumë. Objekti për spitalin e ri të Ferizajt është një investim i Ministrisë së Shëndetësisë planifikuar të ndërtohet gjatë 3 viteve me një kosto prej 10 milion eurosh. Objekti do të ketë 7 kate dhe 22 metra katror, ndërsa planifikohet të ketë 220 shtretër. Edhe të gjitha hapsirat e pajisjet që përmbushin standardit e një spitali të përgjithshëm, ndërsa ishte planifikuar të përfundoj vitin e ardhshëm. Por me paraqitjen e vonesave të tanishme, ky objekt nuk dihet se kur do të funksionalizohet me gjithë nevojat e shumta që ka spitali aktual për më shumë hapsira brenda spitalore.